Kanë mjaft të elaboruar të politikës së jashtme, që quhet krejt jashtë. Ky është program I ngjeshur edhe I bazuar në 6 pika kryesore, integrimet indo-europiane, diaspora, marrëdhëniet me shtetin e Serbisë, pranimi në organizata ndërkombëtare, liberalizimi I vizave dhe njohjet ndërkombëtare. Por, së pari duhet të shqyrtohet politika jashtme si koncept. Partia e Fortë konsideron se është shpenzuar shumë kohë dhe energji në politikën e jashtme, dhe nuk e kuptojmë pse. Angazhimi I madh në politikën e jashtme sikur nuk kupton se politika e brendshme është e stabilizuar dhe nuk është me prioritet. Përqendrimi në politikën e jashtme sikur na thotë e kemi bërë fet atë të brendshme. Është sikur ajo barceleta me pozicione. Nëse të mete me serioz. Pra konsiderojmë se politika e jashtme nuk është fare prioritet, nuk thuhet kot se bukuria e brendshme është ajo që është e rëndësishme, ndërsa jashtëmja vetëm fasadë. A duam të bëjmë një fasadë